Ju jeni duke thënë që do riformatohet një opozitë e re? Po them fryma të re, po patjetër. Kush do jetë? Nuk e di. Unë këtë s'e parashikoj, se unë nuk jam me Jo, këtë duam të parashikosh. Nuk e di. Këmbëngulur. Unë besoj që do kemi opozitë të re. Po do jenë forca të reja, këto forcat e partive të vogla apo lëvizje tjetër intelektuale, sociale? Forca të reja, gjë, edhe këta që flasin për nga jashtë. Të huajt ne na ndihmojnë, na suportojnë, por nuk na zëvendësojnë. Të jetë bindje. Unë kam qenë jashtë edhe kam fol gjatë. Ne këta përcjellin realitetin e tyre, ne përcjellim atë realitet që mendojmë ne që është realitet. Pra, këto imazhe 3D me arritje, me suksese, ne përcjellim atë që mendojmë që është. Dhe shumë shpejt, mbasi e vërteta të thuhet si duhet, dhe këtu po flas si jurist, çfarë është gjykimi? Një konstatim i zbulimit të vërtetës nëpërmjet një procesi të drejtë. Dhe kur del e vërteta, pastaj gjykimi del vetë në mënyrë vetvetishme si produkt i vërtetës. Ne duhet të nxjerrim vërtetat tona dhe ne kemi nevojë për shumë reforma dhe sidomos për reformën në drejtësi. Dhe besoj që këtë reformë në drejtësi unë nuk e di se kush ministër, ish ministër, kryeministër dhe ish kryeministër, president që janë, do shpëtoj pa dhënë hesap për ato që ka bërë gabim ose për ato që s'ka bërë. Jo, këtë ma thuaj pak më shkoqur, se kjo nuk mund të kalojë kështu. Po, se kjo është shumë e rëndësishme. Mi le pa kalu se do kaloj më. Jo. Tani sipas jush që drejtësia, pra SPAK-u, nuk do lër asnjë nga ish ministrat apo kryeministrat jo, që jo, s'është vetëm SPAK-u. Reforma në drejtësi nënkupton për mua të gjitha institucionet e drejtësisë. Vetting të administratës, po se po, siç kemi arritur në këtë pikë, po dhe gjithë politikës. Dhe po të kishim pasur një vetting. Cilët janë politikanët që rrezikojnë të arrestohen atë, po të bëjnë pyetje të drejtpërdrejtë? Po i ke më gjithë i ke. Jo, për mua tani vetëm në një ministër i ri që s'ka pas kohë të vjedhi edhe ka hyrë fushat, domethënë s'kishte kohë të vjedhi. Gjithë tjerët i ke kandidat për në burg. Po jo gjithë, se ju do të keni indicie për këtë. Po kam përgjegjësi unë. Jo, indicie, thash, indicie, domethënë po do të keni informacione. Unë shoh se si bëhen punët poshtë. Për shembull, cilët ministrat të qeverisë Rama thonë apo ishin? Gjithë gjithë, dhe të Ramës dhe të Berishës, se po e bëni Ramës sikur po themi ministrat e Perëndisë Ra. Po ministrat tim. Jo, unë bëj pyetje këtu. Ti sot në para drejtësisë ke më shumë ministrat e tij. Po, kjo është vërtet. Dhe unë i kam thonë personalisht, po qeveris me një këmbë. Ku i kam thonë media, më të që do të them, do merrem me këtë, ka tre këmbë qeverisja. Ka menaxhim, ka risk analysis, ka compliance, janë problemet etiko ligjore. Dhe tani ke qeverisur me një këmbë, vetëm menaxhim. Po, do mbash përgjegjësi, se kur vjen puna përgjegjësinë për personin juridik, kush e mban? E mban kryetari. Tani, keni qenë shumë kritik me zotin Meta për arsye që ju keni dhënë publikisht dhe unë s'dua të kalojmë përsëritje. Por ai doli rreth 8000 vota dhe doli i treti, duke qenë dhe në burg. Si e komentoni rezultatin e Ilir Metës? Po që me ardhë dita me marrë të keqe për Metën, se kisha menu në herë. Si të ka ardhur keq? Pa. Pse? Pa gjëna me lana aty. Po mirë, 8000 vota brenda në burg, më shumë se 34 kandidatë të tjerë të Partisë Demokratike, nuk është pak, ë? Unë i kam thonë një herë, shkatrove shtëpinë për Jaranin. Po dal tani ke Monika që tha, Tedi Blushi tha, bëri tre shtëpia tha dhe nuk u përgjigjej. Po këtu i tha Monika. Shkatroi shtëpinë për Jaranin. Kështu që kur ta lërë dhe Tedi, mendoj do t'i bjerë rëndë shumë. Pse do ta lërë dhe Tedi? Po, po besoj se po. Po pse do ta lërë Tedi? Po. Nuk ka arsye. Po të kishin pasi çik sedër, të dy Tedi me gjitha tjetën do kishin dhënë dorëheqjen. Po jo, po nuk e ka lejuar Meta, se ata mund ta nuk po, e ka bërë deklaratën. Po jo, ma ata nuk janë aty, pastaj do të vrasin veten për komandantin, ti s'na lejon, por ne për të mirën tënde do ta bëjmë pa të pyetje. Jo, ai u ka dhënë një lloj ultimatumi sepse ka bërë deklaratë zoti Meta. Unë nuk futem në parlament me dorëheqje. Më fal, dorëheqja është vendim që ta kërkojnë tjerët apo e bën vetë, si term. Por në këtë rast duhet një lloj mirëkuptimi. Një lloj pazari. Jo pazari, mirëkuptim. Sepse ata janë të gatshëm për ta dhënë. Me atë që di unë, tani mund të jem gabim, nuk e di tani. Se di, a janë të gatshëm e. Kam një pyetje specifike. Mehmet Shehu 27 vjet e 3 muaj, kryeministër. Edi Rama 16 vjet, Enver Hoxha 9 vjet 9 muaj, Adil Çarçani 9 vjet 1 muaj, Sali Berisha 8 vjet. Më mirë se sa ti këtë nuk e komenton asnjë person tjetër. Çfarë do të thënë ka për ty? Po kryeministër. Këta të gjithë kanë qenë kryeministrat më jetëgjatë në historinë e shtetit shqiptar mes 33 kryeministrave. Shiko, në kohën e Enverit, jeta e gjatë shifej të ishe i aftë, t'i mbijetoje atyre intrigave të oborrit, po themi. Dhe për këtë Mehmet Shehu ishte i fortë, por me sa unë di, po? s'po them ke pjesa e luftës, por te pjesa e, krye, e detyrës tij si kryeministër, mendoj ka qenë jashtë ideologjisë, po diskutoj, ka qenë kryeministri i cili dinte në çdo orë dhe çdo minutë se si ishte gjendja e çdo ndërmarrje. Këtë e kam nga njerëz që kanë punuar afër tij. Dhe pra, ta kanë thënë të këtë ty që po, ai dinte çdo gjë në çdo, për çdo vend, për çdo ndërmarrje, për çdo institucion? Unë po shkoj 60 vjeç, kam unë kam kontakte me njerëzit dhe kam folë shumë me njerëzit. Jo, e kam fjalën që duhet të ketë qenë njeri shumë afër tij. Këtë e kam dëgjuar pikërisht në 83 4 kur ishte akoma, po, mbas vrasjes tij apo vetëvrasjes, nuk ka rëndësi. Vrasje apo vetëvrasje? Nuk ka rëndësi. Për mu, nesër edhe presioni ka qenë i madh, për mu edhe mund të qenë vetëvrasje, nuk i hyj asaj. Por luftë për pushtet ka qenë. Ka dash për mua familja Nexhmija vet, ka dash siguroj veten mbas ikjes së Enverit. Me Mehmetin s'ka qenë e sigurt në konceptin tim. Tani a lidhen dhe problemet e Kosovës që ishin po 81-shin apo jo? Pranverë, pranverë. Duhet parë çik më më thellë. Megjithatë, unë un mendoj, unë mendoj që njerëz që kanë punuar me të kanë thonë me bindje të plotë që ai Ishte kaq i dhënë pas punës dhe dinte gjendjen e çdo ndërmarrje në çdo moment dhe kur janë ankuar për njërin apo për tjetrin i ka thënë kjo punë është kështu, jo si thua ti dhe kjo është kështu se kam qenë vetë e kam parë vetë. Pra, atë detyrë e kishte marrë përsipër dhe bënte mirë. I vetmi që flis, fliste anglisht. Po mi marrë shqiptarët. Shkruante New York Times. Shiko. Dhe i vetmi që ka dhënë një intervistë për New York Times. Unë kam një mik në Texas, nga një familje e madhe plavjane, i cili fatkeqësisht nuk i mbaroi studimet, se në 91-shin u detyru të ikin, erdhën nga Plava, qëndruan Mamurras dhe ikën, e dëgjon rahat duke folë spanjisht, anglisht, serbisht, rusisht, italisht, i të gjuhë. Pra, problemi është që nuk ka nevojë gjuhët i flasin shqiptarët. Sot mjafton të flasësh një gjuhë mirë, nuk është keq, që është një gjuhë ndërkombëtare nga Kina deri në ashtu. Po harrojmë ato rusishtën që kemi ditë, italishtën apo gjermanishtën, edhe unë mund operoj. Jo, çfarë, sa gjuhë flisni? Po, unë mendoj që kam pas operuar në katër, po tani më ka operuar anglishtja. Po, rusisht, anglishtja. Anglisht, rusisht, po të? Ja, ja понимаю по-русски. Po, rusisht, po, Po tani problemi, jo, jo, nuk jam marrë me serbokroatisht. Po, po që unë mendoj. Po na i thotë dy tjera tani, pse na i lë kështu tani? Unë mendoj që mund të operoj gjermanisht. Edhe gjermanisht. Italisht, anglisht. A italisht? Rusisht. Po. Megjithatë anglishten kam dhe nuk quaj asnjë tjetër më nga këto, i rrëzoj gjithë tjerët. Se në anglisht mund të them, ma thuj në çfarë do t'i thoshe në anglisht Sali Berishës dhe çfarë do t'i thoshe në anglisht Edi Ramës. Të dy flasin anglishtin shumë mirë. Tani do ta them kështu, si është gjendur Berisha para elektoratit, do marr një shprehje nga tragedi, e shkruajtur tragedi Rostock Göteborg, është një çik kështu banale, kur edhe punë e LaCivitas, por edhe punë punë e zgjedhjeve. Edhe kishte shkruajt njëri dhe më kanë përcjellë këtë shprehje, më pëlqeu shumë. Po do të jap dy shprehje. Po. Edhe një shprehje është që shkon dikush në tragedin Rostock Göteborg edhe hyn në tualet kur para se të dalë shef aty të shkruajt me diçka. Në Norvegji kjo? Duke ik nga Rostock Göteborg, pra ke nga Gjermania për për Suedi, besoj. Edhe i thotë në më fal në Suedi, jo në Norvegji, në Suedi po, kjo, në Göteborg të Suedisë. Po, po. Po. Edhe thu shkruhesh atje I came here broken hearted, came to shit and only farted. Kështu ishte rezultati i Berishës. Ua, kjo do gjys gjys anglisht, gjys gjys shqip, ja. me, me dialekt, faktik, faktit? Only farted. Ah, farted. Ah, ah, ah. Pra, u shtëngua s'bëri gjë domethënë. Ah. Tani po ja them kështu. Më ka frymëzuar një thënie e Churchillit që unë po e përshtas me fjalët e mia, domethënë. Never so few did ever do so much for so many. Ah, bukur. Pra, kjo thënia që... Shumë bukur. Se ne ti thua, ore, kush i dali për zot, ka e banda ti e madhe, kështu. Mjafton një kohezion, po të ketë thelb qytetar. Sidomos media. Është, unë besoj se e kam fitu atë betejën me media, edhe Facebooku mjafton tani, po edhe i media kështu... Po, për me media, do me ato që ka thënë media, ka përfunduar edhe në gjykatë, I don't care.